Isa takua një djalosh, të cilin a hidri e vrau, dhe musaj, përse e një njeri të pafajshëm që nuk ka vrar as kënd, vërtet që ke bërë një pun të të mërshme, u përgjeqë. A nuk të thash se ti, nuk mund të dorosh me mua? Musa i tha. Nëse pas kësaj do të pyës sërish për qëfar do gjëje, atëherë mos më mbaj më në shoqirin tënde. Ta shmë ke arsye të mjaftueshme nga ana ime për të ndarë prej meje. Dhe që të dy vazhduan të ecin deri sa arretën në një fshat, dhe u kërkuan banorëve të ti që të jepnin për të ngrën, por ata nuk i pranuan musafir. Aty ndeshe një mur që ishte duke u rëzuar dhe a i hidri e drejtoj. Musa i tha, si kur të kishe dashur ti, mund të kërkoj e shpërblim për këtë. A i tha, kjo është ndarja ndërmjet meje dhe teje, unë do t'i shpjegoj ty ato gjera për të cilat nuk mund të dorosh. Sa i përketa njës, ajo ishte pron e disa të varë që punonin në detë, un desha ta dëmtoj sepse prap aty gjendet një mbret i cili merr te me dhunë çdo anije të mirë sa për djaloshin prindërit e tij ishin besimtar ne e dinim se dashuria për të do të çonte ata në të keq dhe mohim dhe dëshiruam që zoti i tyre në vend të atij tu jep të një më të mirë më të pastër dhe më të mëshirshëm e sa i përket murit, a ju takon të dy djelmoshave jetim në qytet, dhe nën të gjende një thesari i tyre. Baba i tyre kishte qenë njeri i mirë, prandaj ndaj zotu ju dëshiroj që ata të arinin moshën e pjekurisë e të nëzërnin thesarin e tyre si më shirë nga zotu ju. Unë këtë nuk e kam bërë si pas gjykimit tim. Kjo është shpjegimi asaj, për të cilin ti s'mundet të, smunde të duroj. Ata hebrejt të pyesin ty, Muhammed, për dhullë kërnenin, thuaj, unë, do t'ju tregoj disa lajme për ta. Ne i dham ati mundësi në tokë, dhe i idham mjetë e rrugë për të arritur zhdo gjë. Kështu që ajë unis në një rrugë. Kur arritin e vendin e përëndimit të djelit, pas a i po ulej në një burim të zi balte, dhe në afërsi të ti gjeti një popull, ne thamë, Odhul dhull karnen, mund të ndëshkosh ata, ose mund t'u bësh mirë atyre. A i tha, sa i përket ati që bën të këqia, ne do të ndëshkojmë e pastaj do të këthejt të zoti vetë, i cili do të ndëshkojmë me një dënim të rëndë sa për atë që beson dhe bën vepra të mira, ati i takon shpërblimi më i mirë dhe do t'i premtojmë ati lehtësira. Pas ta i ndoqin një rrugë tjetër, kur arriti në vendin e lindjes së djelit, a e pa të lindë të mbi një popull, të cilët ne nuk i këshim dhën gjë për të mbrojtur nga djeli. Kështu ndodhi dhe ne dinim gjithë shka për të, pas i mori një rrug tjetër. Derisa kur arriti në mes dy malesh, gjeti rëz tyre një popull, i cili po thuaj nuk kupton të asë të folme. Ata than, o dhul karnen, vërtet i e dhe me gjugjët, janë nga të në tok, atë të japim një pages që të ndërtosh, Një pend midis nesh dhe atyre A i tha Ajo të cilën ma ka mundësuar zoti im është më e mirë nga pagesa juaj Por më ndihmoni mua me kra Do të ndërtoj një pend midis jush e atyre Më sil një bloqe hekuri Dhe kur a i rafshoj dy anët e thepisurat të maleve Tha Fryën i zjarit, derisa hekurit të skuqet si zjari, pasta i tha mësilli bakër të shkryrë që ta hedhë në ta. Kështu, ata, je gjugjët dhe me gjugjët, nuk mundën që të kapërcen pendën dhe asë nuk mundën që të hapin vrimën në ta. A i tha, kjo është më shirë nga zoti im, kur të vi premtimi i zotit tim, Ai do ta rrafshoj atë pendën, premtimi i Zotit tim është gjithnjë i vërtet. Atë ditë ne do të bëjmë që të vërshojnë njëri mbi tjetrin si valët e detit. Dhe do të fryhet surrit e do të tubojmë që të gjithë së bashku. Atë ditë do të atregojmë hap të zi gjehennemin më huësve të cilët i kishin sytë të mbuluara para këshillave të mia dhe të cilët nuk mund të dëgjonin. Val, a mendojnë më huësit se do të mund të zgjedhin robëri temi si mbrojtës në vendin tim? Ne e kemi përgatitur gjehen nemin si vendbanim për më huësit. Thuaj, a doni t'ju lajmëroj për ata që mësë shumëti, këmbasin nga punët e veta, për ata përpjekja të cilëve ka qenë e kotë në jetën e kësaj bote, dërko që mendonin se po bonin vepra të mira. Këta janë ata, që nuk kanë besua në shpaljet e zotit të tyre dhe në takimin me të. Punët e tyre du të fshihen, andaj ne nuk du të vëmë kur farpeshe për ta për veprat të tyre në ditën e kiametit. Shpërblimi i tyre du të jetë gjehenemi, përshka këtë mohimit të tyre, përshka këse talëshin me shenjat e mija dhe të dërguarit e mi. Me të vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, do të kemë për banesa kopshte e firdeusit, ku do të qëndrojnë për herë, duke mos dëshiruar as një ndryshim. Thuaj, si kur deti të ishte boj për të shkruar fjalët e Zotit tim, sigurisht që ajë do të shterej, para se të soseshin fjalët e Zotit tim, dhe si kur ne të silnim si ndihm edhe një det tjetër si ajë. Thuaj, unë jam vetëm një vdekatar si ju, që më është shpalur se Zoti juaj është një Zoti vetëm. Kështu, ku shpreson takimin me Zotin e vetë, le të bëj vej pra të mira dhe të mos shëqëroj askën në adhurim Zotit të vetë. Surja Merjem Merjemja me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit më shirë plotit. Kaf, ha, ja, ajn, sad. Kjo është rëfim për më e Zotit tënd nda i robit të ti, Zekerijas. Kura i e thirë Zotin e vetë me lutje të fshehtë, duke thënë, O Zotim, eshtra tashmë më janë dobësuar, koka më ndryqon nga thinjat dhe asë njëherë nuk kam betur i shgënyër nga lutja ime për ty, o Zoti im. Unë u frikësohem sjeljeve të, të afrmëve të mi pas meje, dërsa bashortja ime është beronjë, andaj, më dhura nga anajote një pasardhës që të më të mua dhe familjen e Jakubit. O Zoti im, bëj atë të pëlqyeshëm për ty. O Zekiria, ne po të japim lajmin e mirë për një djalë që do të quhet Jahja. Askujt nuk ja kemi dhënë këtë emër më parë. A i tha, o Zotim, si mund të kemë unë djalë kur bashortja ime është beron dhe un kam arritur pleqërinë e thellë i tha ashtu ka thënë zoti yt kjo për mua është lehtë un të kam krijuar edhe ty më parë ndërkohë që nuk ekzistoje Zekeria tha, o zoti im, më jep në do një shenjë, a i tha shenja jote do të jetë se nuk do të mund të flasësh me njerëzit për tri netë, ndonëse do të jesh i shëndosh. Aj dolin nga faltoria para popullit të vetë, dhe u bëri me shenj atyre të lavdronin Allahun në mëngjes dhe në mbrëmje. Pas i lindi djali ju tha, o jahia, roke fort librin të uratin, dhe ne, kur ende ishim fëmi, i dham menquri. Butësi prej nesh dhe dëllirësi, a ishte besimtari përkushtuar dhe i sjedhëshëm da i prinderve të vetë, nuk ishte jash për dhe i padëgjuëshëm. Po pa që e qofë mbi atë, ditën kur ka lindur, ditën kur të vdesë, dhe në ditën kur do të rinjallet. Dhe të regohë Muhammed në liber për merjemen, kur o të rhaqin nga familje e saj në një vend në lindje, duke e fshehurë vetën nga ata, ne i dërguam shpirtin ton, i cili jo paracet asaj si një njeri i plot. Ajo i tha, unë, kërkoj që të më mbroj i gjithë më shirë prej teje, nëse i friksohesh Allahut, a i tha, në të vërtet, unë jam vetëm një i dërguar i Zotit të që të të dhuroj ty një djallë të pastër. A jo tha, si mund të kem unë djallë, kur as një mashkull nuk më ka prekur, e nuk jam as e pacip, ju përgjigjë. Kështu është. Zoti yt ka thënë: Kjo për mua është e lehtë. Ne do ta bëjmë atë shenjë për njerëzit dhe mëshirë nga ana jonë. Dhe kjo është punë e kryer. Ajo mbeti me barr e u tërhoq me të në një vend të largët. Dhe mbjet e lindjes e detyruan atë që të shkonte te trungu i një hurme ajo tha Ah, si kur të kisha vdekur para kësaj një Dhe të isha haruar krejt Një zë e thiri nga posht Mos u pikëlo Se zotë ytë të ka bërë një burim uj i teje Shkun dhe trungun e palmës Që të bjen mbi ty hurma të freskëta Ha? për dhe që të sohu. Nëse vërendë një njeri i thuaj, unë jam betuar në të gjithë më shirëshmin se do të agjeroj, pra nda i sot nuk do të flas me askënd. Dhe u këthyet e populli vetë, duke mbajtur fëmijën, ata i thanë, o mer jeme, ke bërë diçka të turpshme, O motra Harunit, baba jyët nuk ka qenë njeri i keq, asë në na jote, nuk ka qenë grua shthurur. Ajo bëri me shenjë nga Ibiri, than, si i biri, ata thanë, si ti flasim ne fëmijës që është në djepë? Ai Isai në djepë tha, unë jam robi Allahut. Ai më ka dhenë librin unë gjilin? Më ka bërë profet, dhe më ka bërë të bekuar kuda që të jem. A i më ka porositur që të falem, e të jabë zëqat, sa të jem gjallë dhe që të jem i mirë ndaj në nësime, dhe nuk më ka bërë të ashpër dhe të pa dëgjua Le të jetë pacja po e shpëtimin bimua, në ditën që kam lindur, në ditën që do të vdesë, dhe në ditën që do të rinjallem. Kjo është i saj i biri i merjemes, kjo është fjale e vërtet, për të cilën ata dyshojnë dhe diskutojnë. Allahu nuk ka mbetur të marë dikë për birë, qofti lavdëruar ai, kur vendosë diçka, ai vetëm thot për të bëhu dhe ajo bëhet. Isa i tha, Vërtet Allahu është Zoti im dhe Zoti juaj. Andaj adhuroni vetëm Atë. Kjo është udha e drejtë. E me gjithat, sektet u përçanë në lidhje me atë, mjerë ata që nuk besojnë për takimin e një ditë të madhe, ditës së kja metit. E sa mirë, do të dëgjojnë, e do të shohin atë ditë, kur do të vinë të ne, por, sot keqë bërësit, i janë në humbje të qartë. Para lajmëroj ata o Muhammed për ditën e pikëllimit, kur do të japin logari, ndonë se tani ata janë të shkujdesur dhe nuk besojnë. Vërtet jemi ne që e trashëgojmë tokën dhe gjithë shka gjendet në të dhe ata të ne do të këthehen. Tregonë në liber për Ibrahimin, a ishte njeri së vërtetës dhe profetë. A i tha të atit O babajim Përse a dhuron atë që as nuk dëgjon As nuk sheh, E as që mund të të sjell ndo një dobi O babajim Mua më ka ardhur prej dituris Qfarës të ka ardhur ty Andaj ndiqë më mua Dhe unë do të uzoj në rrugën e drejt O babajim Mos a dhurot djallin sepse ai është gjithmonë i pabindur ndaj të gjithë mëshirshmit. O baba im, un kam frikë se mos të vjen ndonjë dënim nga i gjithë mëshirshmi, e kështu të bëhesh i afërm i djallit. Ai u përgjigj. O Ibrahim, si gozon ti hedhësh poshtë Zotat e mi? Nëse nuk heqë dorë, unë do të mbyst me gurë, andaj largohë prej mehe, për një kohë të gjatë. Ibrahimi tha: Shpëtimi qoftë mbi ty. Do t'i lutem Zotit tim që të të falë. Me të vërtet, a i shti mirë me mua. Po largohem nga ju, dhe nga gjithë shka që ju adhuroni në vend të Allahut, do t'i lutem Zotit tim, sepse jam i sigur se nuk do të jem fatkeqë Me lutjet që ja bëj zotit tim Dhe kur u largua nga ata Dhe nga idhu që ja dhuronin në vend të Allahut Ne i dhuruam ati Ishakun dhe Jakubin Dhe që të dy i bëm profet Ne u dhuruam atyre mëshiren ton Dhe bëm që ata të lavdërohen e të përmenden me nder Tregon e liber edhe për Musajn Një mend A ishte i përzgjedhur, ishte i dërguar dhe profet Ne e thyrëm atë nga ana e djath të malit tu Duke e afruar në një biset të fshet Dhe nga mëshira jon I dhuruam të volan Harunin si profet Tragon e liber për Ismailin Vërtet a ishte i sinqert në premtimet e veta Ishte i dërguar dhe profet ti nga profetët pasardhës të ademit, të atyre që ne imbartëm me nuhun nga pasardhësit e Ibrahimit dhe të Izraelit dhe nga ata që ne i uzuam dhe i zgjodhëm, kur ju jo lecëzoheshen vargjet e të gjithë më shirëshmit binin duke bërsesh dhe dhe qanin. Pas atyre erdhen Brezni, që e braktisën faljen e namazit, dhe ndoqen epshet e veta, ata do të pasojnë dënimin e malë. Përveç atyre që pendohen, që besojnë dhe bëjnë punë të mira, këta do të hynë në gjennet, dhe nuk do të bëhet kurfar pa drejtsie, në kopshtet e adnit, që i gjithë më shirshmi oa ka premtuar robërve të vetë, edhe pse ende nuk e kanë parë, me të vërtet, premtimi ti është i sigurtë. Aty nuk do të dëgjojnë lomotitje, por vetëm fjalë për shëndetje e për paqe, dhe do të ushqehen në mëngjes dhe në mbrëmje. Kjo është xheneti që ne u japim në trashëgim robërve tan të përkushtuar. Jebrail tha: Ne engjëjt zbresim vetëm me urdhën e Zotit tënd. Ati i përket gjithë shka që është paranesh, gjithë shka që është pas nesh dhe gjithë shka që është në mes dhe zoti ytë nuk haron kur. Ajo është zoti qjejve i tokës dhe i gjithë shkoje që është mi distyre, pra nda i vetëm atë adhuroje dhe bohu i qëndrueshëm në adhurimin ndaj ati, a njehtin do këndë që ka emrin e ti, njeri ju thotë, valë, pasit të vdesë, a do të rinjallëm për sëri, a nuk e mbon men njeriu se ne e kemi kryuar atë, kur ende nuk ishte asgjë, për zotin tëndë, ne do t'i të bojmë ata dhe djajt, pastaj do t'i sielim ata të gjunjëzuar rrëth gjehenemit, pastaj do të ndajmë prej shdo grupi atë që ka qenë më kokfort ndaj të gjithë më shirëshmit. Ne pastaj e dim më së miri se kush prej tyre e ka merituar të digjet në të. Dhe nuk ka asë një jush që të mos arri të kaj gjehenemi, kjo është vendosur prerazin nga zotë ytë. Pastaj do t'i shpëtojmë ata që kanë qenë besimtarë dhe do t'i lëmë keqë bërësit të gjunjuzuar në të, kur u ledzohen vargjet tona të qarta, jo besimtarët u thonë atyre që kanë besuar Cili grup ka pozit më të mirë dhe rreth më të mirë? Por sa, sa brezni që kanë qenë më të begatëshëm dhe më të pashëm, ne i kimi shkatruar para tyre. Thua jo Muhammed, atyre që janë të humbur, i gjithë më shirshmi u dhënt jetë, në mënyrë që kur të shohin atë që o shpremtuar, ose dënimin në këtë jetë, ose orën e kiametit atëherë ta marrin vesh se kush ka pozit më të keqe dhe rreth më të dobët. Allahu ashton ulëzimin atyre që janë në rrugë të drejtë. Veprat e mira që mbesin janë të shpërblyera më të mirë te Zoti i yt dhe kanë përfundimin më të mirë. Vall, a ke parë atë që nuk beson në shenjat tona dhe thot? mua do të më jepet ditën e kiametit edhe pasuria, edhe fëmijët? A mos do shta aje ditë të padukshmen apo ka marë ndë një premtim nga i gjithë më shirëshmi? Kur se si? Ne do të shënojmë atë që fletë dhe do t'ja zgjasim vuaj tjenë. Ne do t'ja marim ati gjithë shka për të cilat flet aji, të ne do të vi i vetëm. Ata kanë marë zota në vend të Allahut Për t'i pasur ndihmës Por jo Ata do t'a mohojnë adhurimin e tyre Dhe do të bëhen armisht e tyre A nuk e sheh se ne i kemi dërguar djajt të mohuesit Për t'i yshtur ata me forcë? Andaj mos kërko shkatrimin e tyre të shpejt Se me të vërtetë ne u anumërojmë ditët e caktuara, ditën kur do t'i tubojmë besimtarët e i gjithë më shërshmi si të fëtuar, e do t'i shtyëjmë të leqë në gjahenem si tuf e etur, askush nuk do të mund të ndërhyjë, përveç ati që ka marë lejen dhe premtimin e të gjithë më shërshmit. Ata thonë, i gjithë më shërshmi ka një birë, Keni thënë diçka vërtet të të mërshme, Qiejt gati sa nuk të soptohen prej kësaj, Toka gati sa së qatë e malet sa së razohen të thërmuar, Nga që ata i veshin një birë të gjithë më shirëshmit, Kur nuk i shkon madhërisë të gjithë më shirëshmit të ketë një birë, Ska krijes që gjendet në qiej dhe në tokë, e që të mos vi si robë para të gjithë më shirëshmit. Sigurisht që aj e njehë mirë, gjithë se cilin prej tyre dhe i ka numëruar të gjitha saktësisht. Shdo njëri prej tyre, në ditën e kiametit, do të dalë fill i vetëm para ti. Në të vërtet, atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, i gjithë më shirëshmi do të dhuroj dëshurijë. Ne e kemi bërë atë Kur'anin të lehtë, në gjuhën tënde, vetëm që në përmjet ti, ti tu japësh lajmin e mirë besimtarve të devotshëm, dhe të para lajmërosh njerëzit kokë fortë në mos besimin e tyre. Sa e sa brezni kemi shkatruar ne para tyre, val, apo shëhë ndonjërin prej tyre dhe apo dëgjon për shpëritjen më të vogël të tyre? Surja Ta Ha Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Ta Ha Ne nuk ta kemi shpalur Kur'anin ty o Muhammed Për të të munduar Por Që të jetë kujtes Për atë që ka frik nga Allahu Ajo zbritur nga i Tokës e si tokë, i qjejve të lartë i gjithë më shirëshmi mbi fron ungrit, si i takon madhërisë së ti. ati ti i përket shka në qiej e shka në tokë, si dhe gjithë shka që gjendet mi dystyre e gjithë shka që ndodhet nën në tokë. Edhe nëse ti flet me zëtë të lartë, është e kotë sepse ajë, me të vërteti di sekretet edhe më të fshehta. Allahu nuk ka zot tjetër përveç ti, a i ka emrat më të bukur. A ke dëgjuar historinë e musajt? Kur pa një zjarë, a i tha familje së vetë rrini këtu, sepse pash një zjarë, do shta mund t'ju sjell një urë të ndezur ose të gjej pranti ndo një udhë rëfyesë, Kur arriti të zjarri një zë e thiri, o Musa, në të vërtet unë jam zotë ytë, pra ndaj hiqë në lënët, sepse ndodhesh në luginën e shenjë të tuasë, unë të kam zgjedhur ty, pra ndaj dëgjatë që po të shpalët, me të vërtetë, Un jam Allahu s'ka tjetër përveç meje. Prandaj vetëm mua më adhuro dhe kryej faljen për të më kujtuar mua. Ora kiamet do të vijë me siguri, por unë mbaj të për të fshehur që secili të shpërblehet për atë që ka bërë. Prandaj mos e lërat që nuk beson në të ditën e kiametit dhe që jepet pas epsheve të veta të të nëzjerë nga rruga e drejtë për ndryshe do të humbisje. Qështë ajo që mbanë në dorën e djathë o Musa, a ju përgjegjë? Kjo është kopi im me të cilin mbahem dhe shkun gjethe për dhënd të emia, më shërben edhe për punë të tjera. Allahu i tha, hidhatë, Musa. A je hodhe atë dhe me njëherë shkopi u bëgjarë për që zvaritej. Allahu i tha, më ratë dhe mos u frikëso, ne du të akthejmë në gjendjin e ti të më parshme. Futë e dorën të në nësqetu, ajo du të dalë e bardhë, pa kur farë së mundje je, ja, kjo është një shenjë tjetër për të të treguar ty të tjera mrekullit tonat edhe më të mëdha. dha. Shkote faraoni, a i me të vërteti ka shkelur të gjithë kufit, musa i tha, o zotim, zgjero ma krahrorin tim, lehtëso ma punën time, dhe zgjidh me njëjën e sime, që ata ta kuptojnë fjallën time. Më jep një ndihmës nga familja ime, Harunin, Volan, Tim Më arrit fuqin në përmjeta ti dhe bëm ortak në punën time Që të thurim shumë lavde për ty e të të përmendim ty vazhdimisht Vërtet, ti do të jeshtë gjithë një mbikqyre si yn, Allahu tha kërkesa jote u plotsua o Musa edhe më parë ne të kemi bër mirë ty kur i frymozuam në në stënde atë që i u frymozua vërat foshnjë në një sanduk e hidhen në lum lumi do ta nxjerr në breg e atë do ta marr një armiku im dhe armiku i tij unë kam hedhur në ty dashurin time që të rritesh në nësyrin kujdesin tim. Kur shkoj motra jote e tha, a doni që tregoj dikë që do të kujdeset për atë, ne të këthyem të nëna jote, që ajo të gëzohej dhe të mos pikëlohej më, pastaj t'i vrave një njeri, por ne të shpëtuam nga brenga dhe të vum në sprova të shumta ti qëndrove me vite të tëra midis banorëve të Medjenit pastaj erë sipas porosis së caktuar o Musa un të kam zgjedhur ty për vete shkoni ti dhe vëllai yt me mrekullitë e mia dhe mos rreshni së përmenduri mua Shkonit e farauni, a i me të vërtet i ka shkelur të gjitha kufit, flitin e ati fjal të buta, se ndoshta kujtohet, afrikësohet. A ta than, o zotyn, ne kemi frikë sa ai do të na dënoj me njëherë, ose do të ndërkrehet më tepër. Allahu tha, mos u frikësoni, në të vërtet, unë jam me ju dë gjoj dhe shoh Shkoni tek kaj dhe i thoni, ne të dy jemi të dërguarit e Zotit tënd lëshoj të bit e Izraelit që të vinë me ne dhe mos i mundot. Ne të kemi siel ty një shenjë nga Zotit ytë, po pa që mbi atë që ndjek rrugën e drejtë. Vërtet neve në shpallur se dënimi do të godas këdo, që i mohon shenjët e Allahut, dhe i këthen shpinën të dërguarve të ti. Faraoni tha, E kush është zoti juaj o Musa? Musa i tha, Zoti unë është ai që gjdo gjëje i ka dhën trajtën e vetë, e pastaj e ka ullëzuar. Faraoni tha, si është gjendje e brezave të më parëshëm. Musa i tha, dijenia lidhur me ta gjendet të zoti im në liber. Zoti im nuk gabon dhe nuk haron. është ai që tokën e ka bërë shtratë për ju, që ju ka shtrua rrugët në për të dhe që leshon uj nga qieli me qëlim që, në përmjet ti të rriten shumë loje bimësht të ndryshme. Hani dhe kulot një bagëtit në tuaj, këto me të vërtet janë shenja për ata që janë mendarë. Ne ju kemi kryuar prej tokës, aty do t'ju këthejmë, dhe nga jo do t'ju nëzjerim edhe njëherë tjetër. Ne ja treguam ati faraonit, Të gjitha shenjat tona, por a i i mohoi, nuk pranoj të besonte, dhe tha, O Musa, a kja ardhur që të na nëzjeresh nga to ka jonë me ma gjinë të ndë? Ne do të të sielim ty një ma gjinë të njëgjashme, cak to midis nesh dhe teje, një takim në një vend të shesht, ku nuk do të mungojmë as ne, as te. Musa i tha, takimi me ju është në ditën e kremtës, dhe njerëzia letë të bohen para dite. Faraoni u largua, i mblodhi magjistarët e vetë e pastaj erdi. Musa i u tha atyre, të mjerët ju, mos të riloni gënjështra për Allahun, duke bërë që ai që shkatëroj me dënim do të dështojnë me siguri ata që të trelojnë nga njështra. Ata diskutuan me njëri tjetrin për punën e tyre, duke për shpëritur fshehu razi, njëri prej tyre tha. Në të vërtet këta, Musaj dhe Haruni janë dy magjistarë, që duan që shporin nga toka juaj me magjit e tyre dhe të shkatrojnë fen tuaj vërtejet të mirë. Prandaj, bashkojë një magjit tuaja dhe eja një më rralë, do të fitojë sot ajë që ka e përsi. A ta thanë, o Musa, ose hildë ti, ose të hedhim ne të parët. A tha, jo, hildë një ju, dhe ja tek i duke shina ati litarët dhe shkopin të tyre, të se po rendinin vërtetë për shkak të magjisë së tyre. Atëherë Musa i ndjeu frikë në vetvete, ne i tham: Mos u frikëso se në të vërtetë ti do të fitosh. Hidha atë që mban në dorën e djathtë do të gëlltisë gjithçka që kanë bërë ata sepse ajo që kanë bërë ata është vetëm një mashtrim i majgjistareve e magjistari nuk do të ketë sukses kudo që të gjendet. Atëherë, majgjistaret ranë në seçtë dhe dhe thanë, ne besojmë në Zotin e Harunit dhe Musait. Faraoni tha qëfarë, ju e besu atë atë, paraset ju japë leje unë, Në të vërtet, ajo është mje juaj, që ju ka mësuar ma gjitë. Unë do t'ju a këpuz duart dhe këmbët tuaja të këmbyera dhe do t'ju varë në trungjet e hurmave. Ju do t'a merë një vesh me sigurise cili prej nesh është më i ashpër dhe më ngulmuas në dëshkim. Magjistarët u përgjigjen. Ne kur nuk do të të japim ty për parësi ndaj provove që nga ka në ardhur neve dhe ndaj ati që nga ka kryuar ne pra ndaj gjyko si të duash të gjykon vetëm në jetën e kësaj bote ne e besojmë në zotin ton që të na i falë gabimet dhe magjit për të cilat nga ke detyruar ti Allahu është më i miri dhe i përjetëshmi. Atë që i paracitet zotit të vetë si keqëbërës, sigurisht që e pretë gjehennemi, ku asë nuk do të vdesë, e asë nuk do të jetoj. Nërsa, ku shë tek të si besimtar, e që ka bërë vepra të mira, do të ngrihet në shkallë të lartë, në kopshtet e adnit, në për të cilat rjedhin lumenj, ata do të qëndrojnë aty përjetësisht, kjo është përblimi për atë që është i dëlir nga mos besimi. Ne i thamë musajt, u dhëto natën me robërit e mi, hapo atyre një rrug të tharë në për detë, dhe mos u frikëso se do të të kapë ndokush kush, e asë se do të mbyteni. Faraoni i ndoqi ata mbi Izraelit me ushtrinë e tij, por deti i mbuloi ata me dallg të mëdha. Faraoni i solli humbje popullit të vet dhe nuk e çoi në rrugë të drejtë. O bitë Izraelit, ne ju shpëtuam nga armiku juaj, bëm besë lidhje me ju në anën e djallë të turit dhe ju zbritë mane dhe thëllëzat hani nga ushqimet e shishme e të lejuara, me të cilat ju kemi furnizuar dhe mos e ka përceni kufirin, për ndryshe do t'je zër zemërimi im, aj të cilin e zë zemërimi im është i humbur. Vërtet, unë jam falës për atë që pëndohet, beson e bën vepra të mira dhe pastaj qëndron në rrug të drejtë. Përse nëzitove para popullit të ndo Musa? Musa i tha, ja, ata shkojnë pas gjurëmëve të mija e unë nëzitova të ti, o zoti im, për të fituar knaqësin të ndë. Allah u tha, ne e vumë në prov popullin të ndë gjatë mungesës të ndë, e Samiriu i nëzori ata nga rruga e drejtë. Musa ju këthyet e populli i vet, i zemëruar dhe i pikluar, tha, o populli im, val, a nuk ju dha zoti juaj një premtim të mirë? A mos ju duke gjatë koha e përmbushje së premtimit, apo dëshironi që t'ju godas zemërimi i zotit tuaj, prandaj nuk i jeni përmbajtur premtimit që madhatë? Ata u përgjegjenë? Ne nuk e kemi thyer premtimin që të pa të më dhënë me vullnetin tonë, por qem të ngarkua rënd me stolit e popullit të faraunit, andaj jo hodhëm ato në zjarë për të lehtësuar, po kështu i hodhi edhe Samiriu, dhe nga këto a i bëri një trup vici që pëliste. Atë herë tha, kjo është juaj dhe zoti i musajt, a i musajt ka haruar që të regoj për të. Val, a nuk e shihni atë, se vici nuk u drejton të atyren as një fjal, dhe nuk ishte në gjendje të siltë kur farë dëmi apo dobije? bje? Ndërko, Harun nuk ishte thën atyre qysh më parë, o popullim, kjo është vetëm një provë për ju, zoti juaj është i gjithë më shirshmi, anda i më një mua, dhe dëgjoni urdhrin tim, ata u përgjigjen. Ne do t'i lutemi ati, dhe e disa të nga këthehet Musaj. Musaj tha, o Harun, shtë ty kër i pe ata se këshin humbur, që të vijet e kun, a mos e kundër shtove a urdhrin tim, Harun i tha, o biri në nësime, mos më kap për mjekre, as për koke. Unë kisha frikë se do të thoje, ke bjellë për qarje mi dizbive të Izraelit, e nuk i ke përmbajtur porosit e mija. Musa i tha, se si është puna jo të o Samiri, Samiri u përgjigjë, unë pash atë që ata nuk e panë, mora një grusht nga gjurë e të, të dërguarit, dhe atë e hodha mbi vichin dhe kështu mënziti vetja, e keqja ime. Musa i tha, atë herik, të rjetën do të të duhet të thuash mos më prekni, por të është saktuar një premtim i cili dhe o mos do të zbatohet. Shikoje zotin tënd, që ti e ke adhuruar vazhdimisht, ne do të djegim, e pastaj do të hedhim në det hirin e ti. Në të vërtet, Zoti juaj është vetëm Allahu, s'ka zot tjetër përveç Tij. Dituria e Tij përfshin çdo gjë. Kështu pra, ne po të të tregojmë ty o Muhammed disa histori të së kaluarës. Ky Kur'an që të kemi dhën është një këshill nga ana jon. Ku shmanget nga i, në ditën e kiametit do të mbart nga rkes të rëndë, që do të mbetet për herë sa barë keqë që do të jetë ajo në ditën e kiametit. Ditën, kur do të fryhet në sur, pikërisht atë ditë do t'i të bojmë të liqët me sy të zgurduluar, duke i pëshpëritur njëri tjetrit, ju keni qëndruar në dynja vetëm dhjetë ditë, ne edim më mirë, se shdo të thonë ata në ditën e kiametit, kur më i menë prej tyre do të thot, ju keni qëndruar vetëm një dit. Kur të të pyesin ty o Muhammed për malet, thuaj, ato do të bëj hi e pluhur zoti im, dërsa to ka do të bëhet fush e shkret, nuk do të shosh në të as lugin, as brigje. Atë dit, ata do të shkojnë pas thirësit, pa ju shmangur do të ati dhe do t'i ulin zërat para të gjithë më shirëshmit, ti nuk do të dëgjosh tjetër veç për shpëritjes. A të ditë, nuk do të bëjt dobi në dërmjetësimit e skujtë, përveç në dërmjetësimit të ati që i e plejë i gjithë më shirëshmi dhe që i është pranuar fjala. A di qka para tyre dhe qka pas tyre? kurse ata nuk mund të ngërthejnë djenin e Allahut. Fytyra do t'i përullen të gjallit të përjetëshmit, mbajtësit të zhdo gjëje, dhe sigurisht do të humbë aji që do të mbartë pa drejtësi. Dërsa aji që bën vepra të mira, dhe është besimtar, nuk do të druaj nga pa drejtësia, as nga pakësimi asaj që i përket. Dhe kështu, ne e kimi zbritur Kuranin, në gjuhën arabe dhe i kimi shpjeguar para lajmërimet që ata tu avën veshin. I lartësuar qoftë Allahu, së i vërtetës, mos në për të lezuar Kur'anin para se të përfundoj shpalje e ti dhe thuaj, o zoti im, shto ma djenin. Ne bëm bes lidhje edhe me ademin më parë, por ai harroi sepse nuk ishte i vendosur. Kur u tham engjëjve, për ulën në sejsh dhe para Ademit, të gjithë u për ulën përveç iblisit i cili nuk pranoj. Pas i tham, o Adem, me të vërtet që kjo është armiku ku ytë dhe i grua sate, prandaj mos e linit ju nëzër kurse se si nga gjenneti, se pastaj do të vuani në mjerim. Këtu nuk do të mbetesh kur as i uritur e as i zhveshur, dhe nuk do të kesh as e as vapë. Por gjalli e cyti, o adem, a do të të tregoj pëmën e përjetësis, dhe të një mbretërimi që nuk zhduket, kështu ata të dy, ademi dhe hawaja, hëngërën nga ajo pem, e ndërgjegjesuan për lakurisin e tyre, prandaj nisën të mbulohen me gjethet e gjenetit, Ademi nuk e zbatoju urdhen e Zotit të vetë, kështu që devjoj nga rruga e drejtë. Pastaj, Zotit i e zgjodhi atë, i a pranoj pendimin, e uzoj dhe tha, zbritni prej gjenetit që të dyë, Ademi dhe Djalli. Do të jeni armiq të njëri tjetrit, kur t'ju vi ulzim nga ana ime, kush do ta pasoj ulzimin tim? As nuk do të humb, as nuk do të bjerë në mjerim. Kushdo që i kthen shpinën këshillës sime, do të ketë jetë të mjeruar dhe ne në ditën e Kiametit do të arrijmë ngjallim të verbër. Ai do të thotë: O Zoti im, përse më rinë gjallët të verbër kur unë kisha shikuar më parë. Allahu do t'i thotë, kështu të erdhen shenjat tona, dhe ti i harrova ato e po kështu sot do të jesh i harruar. Kështu e ndëshkojmë ne atë që e te me gjunahe dhe nuk beson shenjat e zotit të ti, e dënimi në jetën tjetër, në të vërtet është më i ashpër dhe më i qëndrueshëm. A nuk e kanë marrë vesh ata se sa e sa brezni Ne i kemi zhdukur para atyre? Aty ku eci si në për vendet të tyre sot Me të vërtet në këtë ka treguas për njerëzit e menqor Sikur të mos ishte një fjale më parshme nga Zotë ytë Dhe një afat tashmë i caktuar Dënimi tyre do të, të ishte shpejtuar Prandaj durojë o Muhammed atë që thonë ata, dhe lavdëroje me falenderim Zotin tënë para lindjes djelit dhe para perëndimit të ti. Lavdëroje atë edhe në orët e natës, edhe në skajet e ditës që të mund të kënaqesh. Mos e hidh shikimin në të mirat kalimtare, që ne ua kemi dhënë disa vepre prej tyre, si stolit të jetës së kësaj bote, për t'i vënë ata në provë shpërblimi i Zotit tënd është më i mirë dhe më i qëndrueshëm. Urdhëroje familjen tënde që të falë namazin dhe këmgullë për këtë. Ne nuk të kërkojmë ty ndë një ushqim, jemi ne që të ushqim, për fundimi i lumëtur që ndronë në frikën dhe Allahot. Ata thonë, përse të mos në sielaj ndë një shenjë nga zoti ti, A nuk u erë dhe atyre qarimi për atë që gjendej në shkrimet e lashta? Si ku ne të kishim shkatruar ata, para kësaj, ata me siguri do të thoshin. O zotë yn, si kur të na kishe s'jel një të dërguar, vërtet që do të kishim ndjekur shpalje tuaja, para se të poshtëroashim dhe të turpëroashim. Thuaju o Muhammed, të gjithë presin Andaj presni edhe ju Dhe do ta kuptoni se kush janë i thëtarët e rrugës së drejt Dhe kush është i uzuar drejt Surja El Mbija Profetet me emrin e Allahut të gjithë më shirëshmit më...